Një zjarr I rënë pas ditën e djeshme shkaktoi dëme të mëdha materiale në një vilë dykatëshe në fshatin Rushkull të Durrësit. Informacioni I parë për zjarrin mbriti në repartin e zjarrfikses. Mbritja e të cilëve në vendin e ngjarjes konstatoi se zjarri kishte përfshirë katin e dytë të vilës. Pas lokalizimit të flakëve, nisën hetimet për të mësuar shkaqet e rënjes së këtij zjarri. Policia e Durrësit njoftoi për rastin e rënjes së zjarrit duke pohuar se ditën e djeshme rreth orës 16:30 në banesën e shtetasit me inicialet GB 28 vjeç aksidentalisht ka marrë flakë një bombull gazi e cila përpasoi ka shkaktuar dëme të mëdha materiale. Materialet e kësaj çështje I kaluar për vlerësim prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës.